ambicia ime, po patjetër, nëse të rizohet Berisha, ardhen pushtetësh të besohesh e sigurt. Të krijojnë kushtet për bashkimin e opozitës me një modalitet demokratik patjetër. Po mirë, nëse bashkohet. Jo bashkim mekanik. Mo fal, po nëse vazhdon rithemelimin e këto kushte dhe ju veç çfarë pritshmëri keni ju për zgjedhjet e ardhshme? E para punës, unë nuk mendoj që partitë politike duhet të vinë në pushtet. Partitë politike duhet të vinë në pushtet për qeverisë u vendin më mirë. Një. Po. E dyta, partitë politike janë bashkim i njerëzve që kanë të njëjtat vizione, ideale, interesa, jo kuptim banal fjalës, për të tashmen dhe për të nesëm në një vendi. Ju flasni në këto kushte që jeni, çfarë pretendoni në 2025-ën? Ka shumë. Kjo është pyetja. Për shembull, nëse do pyesi Gjorgja Meloni apo të si e ka ky Berlusconi në ndjerë, çfarë prisë para zgjedhjeve në Itali? Prisin fitoren. U bën tre parti bashkë fituan zgjedhjen. Ka shumë mënyra si fitoren zgjedhjet. Mund fiton edhe me tre parti, me koalicion më të gjerë. Po, mund fiton edhe vetëm. Me cilat parti se jemi shpirt akoma. Ju në opozit janë, jeni kundër njëri tjetrit pra. Jemi Zoti Berisha. Se pjesa më e madhe drejtohet nga Zoti Berisha, ju jeni kundër. Pjesa më e madhe. Kush tjetër ka mbetur? Në para punës janë do të kemi parasysh mbas 14 majit. Nëse ju mendoni se shifrat e Zotit Berisha janë po të njëjtat, keni një gabim konceptual. Pse? Në qoftë se Zoti Basha u dobësua elektoralisht, edhe personalisht, për shkak të humbjeve, patjetër që Zoti Berisha do të dobësohet shumë për shkak të humbjeve. Apo Zoti Berisha përjashtohet nga ky rregull? Jo, nuk përjashtohet. Po ju gjithsesi jeni me shifra edhe më minimaliste. Atëherë, besoj që në 14 maj Partia Demokratike ka hyrë në zgjedhje pa një kryetar, realisht partia, pa një program qartë. Me një pjesë e cila më shumë punonte në Rrogoz për rithemelimin dhe tregoi kohë, Gazmen Bardhi me tjerë, se sa Partia Demokratike. Disa njerëz ishin të pavendosur, si zona Tabaku, që ju e përmendët, që nuk ka lëvizur gishtin në fushat. Paktën për Roland Bekon, dhe këtu ka drejtë Zoti Beko, ti apo unë kisha mendim tjetër që duhet hyrë në zgjedhje. Mendimi im, që o duhet hyrin të gjithë 61 kandidatë ose duhet hyrin fare. Do të ndonë të dytë në zgjedhjet të Tiranës të paktën. Tani, edhe një herë, se po flasim për një kohë që unë nuk kam qenë antar i kryesisë. Unë jam bashkuar kryesisë. Po çfarë ka ndryshuar tani? Po pra ka ndryshuar që partia ka një kryetar, ka një kryesi, funksionale, ka një këshillë kombëtar, ka strukturat në rrethe që janë rizgjedhur. Do ketë një listë për kandidat për deputet, nuk do hyet më diku po diku jo, pra në 50 bashki po themi nuk do kandidojmë në 11 po, do ketë një listë me 140 deputet të plot, do ketë një program të qartë dhe besoj që do hyj me listat hapura, çka do ishte shumë mirë për konkurrencën brenda Partisë Demokratike që do reflektohej edhe në rritjen e garës edhe po, midis partive. Po, ku dini që do hyni me listat hapura? Besoj që do jenë gjithë kushtet për listat hapura. Pse e besoni këtë, se deri tani nuk ka pasur pikë vullneti? Telem kohë. Okej. Okay. Dhe pritshmërit tuaja mbi këtë terren që ngritet, pritshmërit, pritshmërit janë për të marrë rezultat shumë më të mirë se 14 maj. Duke ja kaluar edhe rithemelimit? Pse jo? Çka? Jo, s'ka asgjë. Unë besoj që në kaosin që ata kanë hyrë tani mbas rivalitetit të brendshme sepse aty s'ka asgjë parimore. Do të kemi parasysh një gjë. Në Partinë Demokratike sot ka një popull, po themi që është i qartë i vendosur kundër stilit do të Berisha për të bërë politikë dhe ata akuzojnë atë për përçarjen e partisë, ka një pjesë tjetër e cila besonte ato principe për cilat unë fola, pra listat e hapura, çështja e pronës, çështja e nevojës një reforme kushtetuese për demokratizimin e institucioneve dhe këtu ka një projekt politik. Kurse atje vetëm një projekt politik është zihen poshtë balkonit kush është avokati me zoti Sali Berisha. Jo, ju me të drejtë jeni skeptik. Pra, jo, ju ata kanë vetëm atë bluzën Leoni Udhëse, se nuk shohni projekt politik. Ju me të drejtë jeni skeptik sepse ka edhe shumë njerëz pjesa dërmuese e këtij populli, në fakt që janë lodhur nga ky establishment edhe nga këta lider që kanë mbi 3 dekada, shumë dakord deri këtu, që mendoni që Partia Demokratike nuk ka të ardhme me një kryetar si zoti Sali Berisha se tashmë është ezauruar. Qoftë politikisht. Okej, okay, por a ka të ardhme me Lulzim Bashën? Pra, a nuk duhet jetë e drejta që të dy këta janë emra që duhet të dalin më njanë? Për të thëshur një leadership i ri edhe për ta çuar më lart Partinë Demokratike. Se thash që mbas të shtatorit të kemi dinamik tjetër. Ne politikën do ta bëjmë nuk flitet në politikë me sikur. Pra në politikë flitet nga pikpamja konkrete, si do t'i japim zgjidhje në situatë konkrete. Pra jemi në pikën A dhe si do shkojmë te pika B. Pika A e sotshme është që ndarja për shpallën non grata Zotit Berisha për Partinë Demokratike zyrtare është një çështje strategjike. Një rëndësi është shumë madhe, jo vetëm për marrëdhëniet tona me SBA si parti. Dakor, pra, e morëm mirë që ta marrë, ta marrë logjikë. Po. Dhe kjo pengesë është e pakapërcyeshme.
Dakord. Pa u kaluar kjo penges, nuk kam asnjë diskutim tjetër partitë demokratike. Për sa kohë Zoti Berisha është atje, partitë demokratike nuk mund të ketë bashkëpunim dhe nuk mund të ofroj asgjë për të bashkuar me këto kushte. Ditë që ikën Zoti Berisha, unë besoj që ne kemi detyrën si partitë demokratike që të kërkojmë bashkimin e partisë. Po pra po, aktualisht ju keni kryetar Lulzim Bashën. Ky fundit a i ka ezauruar gjitha shanset që mund ketë një kryetar? Unë mendoj testuar që nëse të rriqet, nëse të rriqet, Zoti Berisha, tani unë po bëjmë pyetje. Nëse përgjegjës për ju e morëm të mirë shumë pjesën me Berishën pra, se ka nga po, ka koleg nga radhët po, tuaja. Jo, ka koleg nga radhët tuaja që duan t'i përjashtojnë të dy këta emra, që Partia Demokratike të ngrihet. Ju pse jeni kundër që doni të ikë Berisha, po Basha të ri? Basha nuk është ezauruar, nuk ka humbur mjaftueshëm. Po them tjetër gjë fare. Po cila është tjetër gjë? E para punës largimin e Lulzim Bashës kam kërkuar unë, askush nga këta. Pra po ju po thoni sot jemi në kushte në dinamik ndryshe të re. Këta. E di që janë këta. Këta ca njerëz janë zvarritur gjithmonë te paradoma kryetarit. Me që doni kështu përgjigje. Që këta moral nuk bëjnë dot të parti. Ky grup deputetësh sot e dashur zonj, me një grup i listave të orës 12 natës, edhe 2017 dhe 2021. Prandaj them që janë kushte krejtësisht tjera dhe Partia Demokratike ka nevojë të hyjë në një rrugë tjetër. Në qo se problemi pra, i Partisë Demokratike, nëse problemi kryesor i Partisë Demokratike do të ishte Lulzim Basha, të jeni sigur që Shtetet Bashkuara të Amerikës do shpallin Lulzim Basha në Ngrata, edhe Britania. Po pse duhet? Jo Sali Berisha. Po pse duhet ta masësh me nëse nuk të shpall SBA-n Ngrata je në rregull. Jo, nuk pse kjo logjik. Po nëse të shpall janë rregull? Jo, pra nuk janë në rregull, po nëse nuk të shpall janë në rregull. Do shkojmë te thelbi çështjes. Jo, po them për të ngritur Partinë Demokratike pra, po, pra se bëhet fituese në zgjedhje se ky është një lider që i ka është testuar mjaftueshëm. Më fal, nëse ju thot pjesa dërmuese e elektoratit. Kush e thotë pjesa dërmuese? Po, gjithë sondazhet që janë bërë. Po mirë, takzoni Sali Berishën dhe arrini fitore historike ata si 14 maj. Më rezulton. Pra, atëherë më rezulton. Në thonjza e hoqën Berishën, jemi me Bashën tani pra. Ah, do të thonë ta heqim Berishën që është aty, po të merrem Bashën që është po aty. Jo, pranuam logjikën tuaj pra. Se pra logjika ime është kjo, ta mbaroj. Në teori flasim se heqim dot me atëherë shkaku krizës është mungesa e thellë morale të Zotit Berisha atë që ka nisur në 8 shtator të po them që s'po mlini ta mbaroj. Pra, e gjitha kjo që ka ndodhur mas 8 shtatorit është fake. Që Lulzim Basha ka përgjegjësinë kryesore për humbjet nga viti 2015 deri në 21, nuk ka nevojë ta përsëris për herën e 15. Por ka një problem. Vendimi që mori për të përshtatuar Sali Berishën në kushtet që u krijuan, është vendimi i cili parë duhet tregojmë edhe pak respekt se nuk ka guxuar një tamare. Një, dhe besoj që kjo është një vlerë. Nuk besoj se ka qenë vendim i lehtë. Kështu nga kjo studio, edhe pra, më ta quajmë lehtë, ha, të lutem, se ka qenë depresion shumë i madh. E dyta, ne e dimë në ndikimin e Zotit. Nuk tha që ishte ne e dimë në ndikimin e Zotit Berisha në parti. Patjetër që kjo nuk është një avantazh i Zotit Basha që nuk ka rriti në asnjë moment të mbivendosë si kryetar partie. Pra ai se i takon kryetarit, se unë nuk jam për parti kryetar, jam parti forumesh. Nga akti i madh që përjashtoi Berishën, çfarë erdhi më pas? Duhet ishte shumë u luajt mirë nga Basha? Për mua do të ishte, për mua Zoti Basha do të ishte më i gjallë, më aktiv dhe më i vendosur. Por jemi të ndryshëm, por kjo nuk do të thotë se duhet ndajemi. Jo, po përderisa ai nuk mori dot me vete pjesën ndërmuese të demokratëve. Shiko, mos harroj një gjë që Zoti Berisha ka pasur një rol dominant partinë. Në 30 vite, nuk po flasim për Edi Rama. Po flasim për njeriun që zgjedh kryetar që në vitin 1991. Dhe praktikisht, megjithëse ka qenë Selami, Tretan Sheo, po doni ju dhe Lulzim Basha, në kuptim kryetar Sali Berisha ka qenë për nga influenca. Unë do të marr vetëm një shembull. Kur është bërë mbledhja këshillit kombëtar për djegjen e mandateve, në mandatin në vitin 2019, dhe Fatbart Kadilli është çuar për të kërkuar një reflektim për mos i djegur mandatet dhe bojkotuar zgjedhjet, a e dini ju kush nuk e ka lënë të mbarojë fjalën Fatbart Kadillin dhe i ka thënë në asnjë mënyrë do të djegë mandatet? Sali Berisha. A ka dalë Sali Berisha në tetor a shtator të vitit 2018, 6 muaj para se të djegësh mandatet dhe ka thënë e vetmi rrugë është djega mandatet? E marrin mend ju, se jeni gazetar tjetër. Po mirë, po ku ishte kryetari? Kjo është prisje. Kjo është prisje Lulzim Basha, patjetër. Patjetër. Por jemi në kushte të caktuara ku influenca e Zotit Berisha, shikom, fal, do të themi që ta bëjmë pak si lloj logjike. Nëse Zoti Basha do ishte përplasur me Zotin Berisha, do ishte mbijetuar dot një foltore të vitit 2019 apo 17 dhe a do ditë dikush tjetër?
Na, se kjo është e bukur kësaj histori. A do dilte dikush tjetër ta mbushte ta mund të Sali Berisha? Jo. Apo jo. Edhe në vitin 2021 Sali Berisha tregoi që kishte më shumë influencë partia tjetër, influencë ndërtuar me autoritet abuziv. Mos themi edhe me shantazhe brenda partisë, për të shkuar në errët e 1 2 3 atë, apo 5 7 individuë që unë nuk e kuptoj pse u bashkuan Zoti Berisha në një kaos të humbur dhe të pavërtetë. Po ju keni diskutuar ndonjëherë tani për shembull më pas me Lulzim Bashën mundsinë e zgjedhjes së një lideri të ri apo se di? Edhe një, nëse largohet Zoti e para punës një po ne them që këtu ka një radhë. Është kërkuar apo diskutuar si opsion? Fal po të bëjmë pyetje, nëse të rrisë Lulzim Basha, Sali Berisha të rrisë? Në asnjë mënyrë. Përkundër, do thotë fitore, dhe ja, unë jam lideri vetëm. Ju e dini shumë mirë të punë.